Mirdita gjithëve. Jam këtu për të informuar lidhur me paketën e solidaritetit të fundvitit, e cila për ne është me një rëndësi të veçantë këtë vit edhe në funksion të shprehjes së mirënjohjes që edhe njerëzit më në nevojë i kanë dhënë mbështetje reformave dhe në vazhdimsi janë përballur natyrisht më shumë se të tjerët me kostot e tyre. Është një paket solidariteti që shkon në të njëjtën linjë me rritjen e konsiderueshme të pagave dhe me një rritje edhe pse jo të mjaftueshme, por të ndjeshme të pensioneve, duke nisur nga fillimi i vitit të ardhshëm, përkatësisht nga 1 marsi i vitit të ardhshëm, me vetdijen që në ndërkohë me patjetër duhet dhe në kushtet kur reformat po japin rezultatet e para, mund të bëhet më shumë se asnjëherë më parë për pensionistët në radhë parë, për cilët qeveria do të vërë në dispozicion fondin më të madh në këto 25 vjet në vigjilje të festave, duke i dhënë çdo njërit dhe çdo njërës prej 643.000 pensionistëve 60.000 lekë të vjetra, që është në historikun e kësaj procedure tradicionale edhe shifra më e lartë e po ashtu thuajse e barabartë me shifrën e rritjes së pensionit vitin e ardhshëm. Së dyti, për herë të parë, nuk ka qenë pjesë e këtij momenti të fundvitit kategoria e personave me aftësi të kufizuar apo e familjeve me ndihmë ekonomike, do të jepet për çdo familje 20.000 lekë të vjetra. Nga ana tjetër, për 2.498 familje të përmbytura në vite, në 8 qarqe dhe 18 bashki, do të bëhet dhënia e dëmshpërblimit të plot, përkatësisht për 594 familje në Tiranë, 513 familje në Fier, 508 familje në Elbasan, 498 familje në Durrës, këtu përfshihen dhe familjet e përmbytura sfundmi në zonën e Krujës, 92 familje në Berat, 120 familje në Lezhë, 175 familje në Vlorë dhe 7 familje në Korçë. Shuma që do të vihet në dispozicion sipas të gjitha akteve të regjistruara në Ministrinë e Brendshme, bazuar në dokumentacionin e përcjell nga njësitë vendore, do të jetë nga 6.8 milion lekë të vjetra për familje deri në 110.000 lekë, që do të thotë se ka një përshkallëzim
sipas dëmeve të konstatuara dhe sipas kërkesave të bëra nga bashkitë. Dua të theksoj se çdo rast që nuk është i përfshirë në këtë listë është një rast që nuk është në inventarin e Ministrisë Brendshme për arsye të vonesave apo të mos përcaktimit sipas ligjit dhe kritereve të dëmshpërblimit nga ana e cilës do njësi të pushtetit vendor. Dhe sfundi, duke pasur parasysh dhimbjen e jo pak fermerëve, të cilët janë prekur në ekonominë e tyre familjare për shkak të një epidemie vdekjeprurse të lopëve, do të vëmë dispozicion një fond prej $3 milion dhe do të kompensojmë kok për kok çdo lop të humbur nga veriu në jug. Është një rast i mirë që këtë fatkeqësi për këto familje ta kthejmë në një avantazh, jo vetëm duke zëvendësuar krerët, por edhe fal bashkëpunimit intensiv në këto ditë dhe në këto orë të Ministrisë së Bujqësisë me disa fondacione të Europës qendrore, të bëjmë zëvendësimin e krerëve duke rritur cilësinë e tyre sipas zonave. Besoj që kjo është një paketë solidariteti kuptim plot. Dua edhe një herë pa u lodhur dhe aq më pak mërzitur, t'ju përcjell të gjithëve vetdijen time të plot se pavarësisht se gjithçka po bëjmë përcakton përmbajtësisht progresin në rrugën e reformave, nuk është mjaft. Nuk diskutohet që për çdo pensionist apo çift pensionistësh, ku secili dhe secila marrin 60.000 lekë në fund vitit, nuk është pak, krahasuar me kushtet dhe në raport me vitet e shkuara, por patjetër nuk është as aq shumë sa ne të ndjehemi të kënaqur me sa po bëjmë. Ashtu sikundër nuk është pak, po të kemi parasysh se në asnjë vit, në 20 e kusur vite, nuk është dhënë asgjë për familjet me ndihmë ekonomike apo për persona me aftësi kufizuar që të jenë pjesë e kësaj pakete, por sigurisht që nuk është aq shumë sa ne të jemi të kënaqur me këtë. Në ndërkohë, besoj që shlyhem një borxh moral dhe financiar të rëndësishëm, duke ju kthyer të gjitha familjeve të përmbytura, shumë prej cilave me plot drejt mund ta kishin humbur krejtësisht shpresën se një ditë shteti do të kujtojë për ta, qindar për qindark, financiarisht dëmin e shkaktuar në formën e një shpërblimi. Dhe pa diskutim që është mjaftueshëm për gjithë fermerët që në një kohë rekord të kenë zëvendësimin kok për kok të gjitha lopëve të humbura për shkak të një epidemie vdekjeprurse. Thënë të gjitha këto, jam absolutisht besimplot, duke pasur parasysh zhvillimin gradual dhe të qëndrueshëm të ekonomisë,
rritjen graduale dhe qëndrueshme të ekonomisë që përkthehet edhe në rritje të ardhurash, se viti në vijim do të jetë një vit pa diskutim edhe më i mirë dhe se do të ketë edhe më shumë lajme të mira për të gjithë ata që me plot drejt presin më shumë rezultate nga reforma të thella, nga reforma të dhimbshme, nga reforma kurajoze që i kemi ndërmarrë më në fund pas një zvarritje prej shumë vitesh. Nuk mbaron këtu gjithë ky proces, në ndërkohë jemi duke studiuar dhe shumë shpejt do të bëjmë publik edhe rezultatin e përpjekjes për të vazhduar të shpërblejmë të gjithë ata të cilët pavarësisht vështirësive janë bashkuar procesit historik të transformimit të sekretorit energjetik nga një sektor në prag të fallimentit që kërcënonte ta kolapsonte jo vetëm energjetikisht, po dhe financiarisht Shqipërinë në një sektor ku po shkruhet për ditë një histori suksesi dhe siç kemi bërë disa herë në të kaluar në afërt, do të bëjmë përsëri dhe në prag të festave të fundvitit një tjetër lehtësim të detyrimeve të tyre të pravambetura. Një lehtësim të konsiderueshëm të detyrimeve të tyre të pravambetura. Pasi vërejmë me kënaqësi që sjellja e konsumatorit në raport me OSHE-n është në një përmirësim të qëndrueshëm dhe të vazhdueshëm. Dhe këta konsumatorë që falë reformës dhe besimit se më në fund sistemi do të jetë i drejtë dhe i barabartë për gjithë, po janë bërë dhe po kontribojnë si kontributorë të vetëdijshëm në këtë proces, meritojnë patjetër edhe mirë kuptim përmes lehtësimit të detyrimeve të tyre. Ndërkohë, një paketë suplementare po bëhet gati brenda pak ditësh për të vazhduar procesin e transformimit të fshatit dhe të ekonomisë bujqësore përmes rritjes kapaciteteve ujitse dhe kulluese dhe për të stimuluar më tutje këtë ekonomi bujqësore përmes një sër ndërhyrjesh emergjente në kuptimin që tani më janë prioritare në infrastrukturë rurale në kuadër të programit kombëtar të rinjës urbane që filloi me sheshet e qyteteve, filloi me akset kryesore të qyteteve, por siç e kemi thënë qytetin e parë, nuk është një program për fasad apo për makjazh siç janë kuturisur rëndom kritikët e programit ta bëjmë, por është një program që do të shtrihet deri në fshatin më të largët hap pas hapi. Jemi në kushte mjaftueshmërisht pozitive për të qenë shumë të ingurajuar dhe besim plot se progresi që ka nisur do të vazhdojë dhe do të intensifikohet. Dhe e fundit fare besoj që përpara mbylljes vitit do të shpallim edhe programin më të madh të investimeve në infrastrukturën rrugore, arsimore dhe shëndetësore. Po, këtë të fundit, le t'ja lëm momentit kur do të bëjmë shpalljen dhe jam i bindur që përmes këtij programi të ri do të arrijm objektivin e kapërcimit të parashikimeve të rritjes ekonomike graduale, sepse do të bëjmë një injektim shumë të konsiderueshëm financiar në ekonominë e vendit. Shumë faleminderit.